Aktivizimi i përfaqësuesve të komuniteteve, si dhe bashkëpunimi i tyre me institucionet publike dhe shoqërinë civile, kështu është titulluar takimi i organizuar nga zyrja komunale për komunitetet dhe kthim në komunën e Gjakovës me përfaqësuesit e lagjeve dhe të fshatrave. Takimi kishte për qëllim të identifikoj problemet e komuniteteve dhe gjetjen e mundësisë së zgjidhjes së tyre. Armand Beluli, shefi kësaj zyreje, thotë se ky është takimi i parë i këtij formati pas një kohe të gjatë dhe rëndësia e tij është të provojë efekt. Zyra për komunitetet dhe kthim ka vendosur që të aktivizojë më shumë përfaqësues të komuniteteve të lagjeve dhe fshatrave ku ata jetojnë, dhe ta bën një lidhje zinxhiri në mes tyre, institucioneve publike si dhe shoqërisë civile, në mënyrë që të gjitha së bashku të mund të zgjidhin problemet në të cilat ballafaqohen komunitetet në komunën e Gjakovës. Domthonë kjo ka qenë arsyeja kryesore, identifikimi i problemeve me të cilat komunitetet ballafaqohen, që dulën shumë pej tyre, domethënë çështja e banimit, çështja e ndryshme sociale, domthonë çështja e infrastrukturës rrugore, çështja e punësimit, çështja e përdorimit të substancave narkotike në përlagje dhe shumë probleme të tjera, në të cilat ne si zyre po mundohem që këto probleme ti kanalizojmë përmes donatorëve, përmes bashkëpunimit institucional, nivellet lokal, nivellet qendror, si dhe shoqëria civile. Ne si komunë e Gjakovës gjithmonë kemi qenë të angazhuar në integrim të komuniteteve, patëm ose s'patëm plan, institucionet e Kosovës kanë për obligim përmirësimin e jetesës së komuniteteve në Kosovë. Fatmirësisht, komunitetet janë të përfaqësuar në shumë instanca, sidomos nivellet komunal, përveç zyrës për komunitete, kemi komitetin për komunitete, kemi këshillin komunal për sigurinë bashkësi, të cilët shumë problemet e tyre ndërlidhen me këto institucione lokale, si dhe me organizatat e shoqërisë civile në të cilët punojnë në këtë fushë. Në këtë takim, përfaqësuesit e komuniteteve të lagjeve dhe të fshatrave folën për problemet e tyre e në fokus ishin problemet në infrastrukturë, shëndetësi, arsim dhe çështje sociale. Jekunën në rrugë, që ta që për kropat për rrugë. Për rrugë? Për rrugë. Për cilën ta rrugë? Për qatë rrugë tonën, ku jenë të jetunë. Aty ju qëtë kropat, që ta finë që shkojnë në shkollë. Shumë herë, pi përzojnë. Se për përsojnë, ato gropa të ujtë aty, mija si thëmi, a i pa është dy në herë të kaqare. Si pa shka në shkollë, për përsojnë, për bine në shpinë. Bile qatë rrugë më konë me ndrejshë. Gjetë kënë ka qita asfalt, ka vend që i e ka shumë trejtë e tërë asfaltim. Dume thonë, ta peqeli qyptarëve, e neve kukunishë, në tjemë kukunë. Ka nëmë rrugë për ndrejshë, aty i gjithë metrë grovë më, aty dhe kërët, lërgë zotë nëjë pujë, nëjë gjithka, edhe kërët punët me hi aty. Edhe që ato më konë me ndrejshë atë, po su nuk është urbanizmi, bire zotë me përgumarëmur me atë i që aty me... Gjithashtu në këtë takim unë ngritë edhe shqetsim për dërimi substancave narkotike nga të rinjët në zonat e banuara me komunitete. Problemi marë për marë se po flitet gjithë më në droga, që po përdorë, në faktor është të nga të përdorë, ma tjepër se gjithë ka tjetër. Vetë për më doko që është ka imponohet me përdorë drogën, sepse gjithë komuniteti, vetëm komuniteti jonë, vjenë bashkohet që atjetë. Pa përzimin e njërën e tjerë. A thu gjithmonë do të mledhen që ta njërës shka jenë më të mlodet e më të metet, apo më rogacet, po vinë që aty po mledhen në lagjën tonë. A të aty gjithmonë ka me pas probleme, ka me pas droga, ka me pas asje. Mendimi jemi është që këto familja, apo që vjenë, ka nevoj dikush për ndërtim,
me shku të i përzi me njerëz që janë pak më të vetësuar, që janë pak njerëz më të asnjë se dhe i mirë me ardhë këtu në të lagjën tonë, kur të shesh ata njerëz, kam më prish edhe këta. Kështu që tjetrën e kam për ndërtim për asfaltimin e rrugës. Unë prej 2015 nuk kemi ndarë, nuk kemi nalë, kemi bo kërkesa, premtimet i kemi po është në prioritet që do të ndërtohet, po hala për gjë s'ka. Që sot e rastin e fundit e kam, që asë një fëmijë sot nuk ka mujtë me shku në shkollë, për shkat, rrugës, rruga lëqë, gropa, se ta e jënë bo gropat në për rruga. Zyrtarët komunal thanë se këto problemet të shumëta kërkojnë zgjidhje, ndërsa u zotuan se janë të gatshëm të ndihmojnë në çështjen e infrastrukturës. Beluli tha se të gjitha problemet dhe kërkesat e banorëve të këtushëm do t'i adresoj edhe të kryetari komunës, derisa theksoj se janë duke parë mundësinë e përmirësimit të situatës.